Rishjet e shiut të rëna gjatë dy ditëve të fundit kanë shënuar edhe në Elbasan mjaft probleme. Ndërsa lumi Devoll dhe Shkumbin vazhdojnë të glabrojnë tokat bujqësore, si dhe të kërcënojnë banorët e lagjes numër 3 në Carik. Proi Zaranikës dhe Manezderos paralajmërojnë për mbytje brenda qytetit. Reçim Sinani, kryeinxhinier pranë bordit të okullimit Elbasanit, bën me dije se pavarësisht se projekti për sistemin e argjinaturës dhe ngritjen e një dige ka përfunduar, sërish puna në teren ende nuk ka nisur dhe kjo si pasojë mungesës së fondit prej 3.6 milion lekë të reja. Problematike si gjithmonë për ne ngelet Proi Zaranikës. Kërkon investime të konsiderueshme, do të thonë që kjo dige ka kaluar e ka zaharuar punën e saj. Projekti është një fillimisht një projekt imediat për riveshjen totale të digës dhe të kanalit shkarkimit, me gjithësi 5.2 km, por aktualisht problemi më kryesor është Bjefi poshtë me digës i cili ka dy çarjet me thellësi 10 cm, të cilën në çdo moment mund të jenë problem imediat për mbarë qytetin e Elbasanit. E njëta situatë paraqitet edhe për banorët dhe bllokun e banesave të lagjes numër 3 në Carik, ku sërish mungesa e fondeve po bëhet shkak që kjo zonë të jetë kërcënuar ndaj prurjeve të shumta të lumit Shkumbin, por edhe Devoll, të cilët jo pak herë kanë dalë nga shtrati.